ëndërro njeri, ëndërro, sot më shumë se kur. Dhe pra, dhe lërprova të prekshme. Fol, e të njëhet zani dërnë shkaje. Jeto, jeto fort, por jetën tënde, jo të tjerëve. Ngopu, me gjërat që të ambushin zemrën. Pi, shio, pa undal. Bukurinë e deteve, oqeanëve. Mëso, mos pusho së mësuari, e burimi dijes mos të dime u shteru. Puno, për ditë puno. Kopshtin e mendjes, gjithmonë. Ledzo, poemat e shpirtit tënë. Kupto, vuajtje njerëzore të pakufi. Ndihmo, atë të paudhin të kthehet. Ndriqo, fort dhe shumë, fiket njerën. Urej, urej me forcë dhe të mpadrecitë. Dashuro, por mos je parsyet.